Luiselier Malmamaci Burazimani Donald Vesha e Noizi janë disa personazhe të cilët së fundmi kanë sjellë filma në kinemat shqiptare, por jo vetëm. Në kuadër të dashurisë është filmi që pokor një sukses të jashtëzakonshëm edhe në diaspor, ku dy konkurentët e Big Brother VIP, Luizeli dhe Olte Gjari, janë protagonist kryesor në film. Por, kjo nuk i ka pëlqyer aktorit Neritan Licaj, i cili përmes një postimi në Instastory, ka thëmbuar aktorët e rinë dhe filmat e tyre. Unë e bona një film si aktor. Hermali me edhin po, Luizi po, Noizi po e po. Presim vetëm të bëj film Mandi Nishtulles, e ka lezet. Pos në e tha që do të thotë sërile, pak humor, pa të keq. Ka shkuar Neritani krah fotos së tij.